Organizata Aksioni për Shoqërinë Demokratike në bashkëpunim me Hybrid.info ka mbajtur sot një takim me gazetarët Feriza Jas për luftimin e dezinformimit e kontrollimin e fakteve. Ligjëruesi gazetarist në Universitetin e Prishtinës Fesem Rizanaj ka treguar se është shumë e rëndësishme të flitet për këto çështje në kohën kur po ndryshon gazetaria. Projekti është për luftimin e dezinformatorëve me ekspertizën që e aplikojmë në Hybrid.info, dhe më tonë edhe esenca është që me shku në për lokacionit të ndryshme në shtetit të ndryshme, me taku pjesëtarë të medjave për shoqërisë civile, në mënyrë që me i njoftu me punën që po bëhet, po thjesht edhe me kriju një rjet të bashkëpunimit, në mënyrë që me përfshi gjithë teritorin e Kosovës, që audienca mas me ra prej dezinformator, me kriju bashkëpunimet të tila që me i verifiku ose me i kontrolu edhe dezinformator në lokacione tjera. Me qënë se ne funksionojmë në Prishtinë dhe prej Prishtinës po është pak problem me i mbërtuj të gjitha qytete tjera, për atë arsye kemi vendosë që në disa lokacione më shpërnda, tu i përfshi gjithë Kosovën, në mënyrë që me gjithë bashkëpunëtor prej atje që edhe ata me na u bashkan gjitë ose me bashkëpunu me ta në mënyrë që në lokacionin ku veprojmë me i luftu dezinformatat apo format të tjera të çrregullimit informativ. Po, sot kam u prezentu format e çrregullimit informativ, punën që bëhet në Hybrid.info, teknikat që përdorim, edhe pastaj, do më thonë, në primit këtyre informacioneve, me kriju një përshtypje të audienca të pjesëmarrësit se çush bëhet kjo punë, edhe në të ardhmen me kriju lidhje të tilla që me ardhë edhe në Prishtinë, praktikisht me pa punën e një kontrolimit të fakteve apo fact-checking që bëhet. Po, esenca e këtyre trajnime është me i njoftu me format, se si janë, si kategorizohen, edhe audienca mu eduku në frymën që me i njoft këto forma, edhe kur t'i lexon ose kur të ballafaqohet me to, me dit me i identifiku. Se formë tjetër të rregullimit të kësaj çështje nuk kemi, përveç se edukimit që po njëhet si edukim medial, pra me i njoft audiencën me këto format edhe manipulimet që ndodhin në mënyrë që mos merra prej atyre. Në anën tjetër, gazetari Recep Maloku thot se në Ferizaj ka nevoj për debate publike e biseda konstruktive të çështjeve me rëndësi. Ishte një takim shumë i rëndësishëm, timin profesional, për shkak se profesori Festim Rizana, që njëherë është domethënë edhe ligjërues në departamentin e gazetarisë, na njoftoi në mënyrë pak më specifike. Unë duke qenë personalisht se i kam kryer studimet edhe kogja kohë më herët, domethënë dinamika e zhvillimit të teknologjisë po imponon, edhe mënyra tjera të verifikimit të lajmeve për te atyre që jemi mësuar ne në fakultetin e gazetarisë me ato pyetjet e 5W-ve të famshme. Dhe është e rëndësishme që t'jemi në hap me këto trendet më të reja. Por shqetësimi im është që në qytetin tonë ka mungesë të debatit publik në përgjithësi, jo vetëm debatit publik në ndërmjet kolegëve gazetarë që jemi në fakt pak, edhe debatit në përgjithësi debatit politik. Sepse ka një ngulfatje në përgjithësi dhe po mungon një debat pak ma jo konvencional, sepse po jetojmë kohën kur ka media digitale, po një debat kur trajtohen temat njërë të mirëfilt dhe ku nxjerrë një farloj përfundimi pavarësisht mos pajtimeve kundër argumenteve të ndryshme që i kemi. Në këtë takim, ndër të tjera, nuk mund të themi se pjesëmarrja e aktorëve relevant ishte e kënaqshme.